pikërisht ndikimi që raportimin do të ketë në ndryshimin e politikave të atyre që vendosin direkt, pra që bëjnë politika sa i përket çrrënjosjes së varfërisë, që është një prej qëllimeve të ekipit, në fakt një qëllimeve të OKB-s, pra jo vetëm në Kosovë, në rajon, por kudo në botë. Është një bashkëpunim i frytshëm i cili ka sjellë ndër vite, pra në pa raportime të jashtëzakonshme të gazetarëve të gjitha komuniteteve etnike në Kosovë që me një përgjegjësi të madhe kanë raportuar për këtë temë dhe kanë pasur ndikimin e tyre pikërisht tek vendimarrësit. Edhe këtë vit ka pasur një numër të madh të atyre që kanë garuar në këtë garë, pra mbi 30 aplikacione kanë ardhur nga gazetarë të gjitha komuniteteve etnike në Kosovë dhe një juri profesionale në ditët e fundit është mbledhur për të dhënë verdiktin e tyre. Por para se të nisim me ndarjen e çmimeve, do të jetë një ceremoni sa më shkurt për shkak edhe të masave anti-Covid. Fillimisht dua të ftoj zonjën Ulrika Rikardson që të mbajë një fjalim, është pra koordinatore e ekipit të UNKT në Kosovë për të folur për këtë bashkëpunim dhe rëndësinë e kësaj ngjarje. Ms. Rikardson. Mirdita, Dobrodan. Welcome everyone to this very essential but quite symbolic event and ceremony. I would like to greet, of course, the AGK and the new chair of the association, as well as other journalists that are here with us today and media, along with the heads of agencies UNDP, UNFPA and UNOPS. We are extremely grateful for your presence here today, and I will be equally brief but quite symbolic in my remarks. So perhaps just two key messages here. One is how we have witnessed over the past year and a half the importance of access to reliable and to reliable facts and truths and information. We've seen that with COVID, how essential, not only in terms of ethics, but also in terms of tackling a crisis of the scale that we've seen with COVID, a public health crisis. We've seen the importance of the accessing to reliable information. Actually, it's been a matter of life and death. So that is something that I want to say. We've also seen that with the need and the responsibility that media and journalists have in particular, and journalists have been increasingly under attack in terms of protecting the civic space and the need for reliable news and facts and information being shared with the public. So I think with those two, conviction and the commitment to preserve these two very essential dimensions of media. I think sometimes you know it much better, the journalist in the room. I'm not a journalist, but I depend on journalism, I depend on information, and I depend on being able to trust the information that I read and that I receive. So I can say how important that is for the work of the UN, not only here in Kosovo, but in the rest of the world. What also, of course, is important is that when we look at society, journalism and journalists are the ones that need to bring to the attention of the decision makers what are some of the concerns in our society. And journalists do that on a daily basis. One of the concerns in Kosovo is, of course, poverty.
Kosovo is one of the places here in Western Balkans, but also in Europe, that actually has extreme poverty. Extreme poverty is a serious concern. It is quite stubborn in Kosovo. It remains around 5%, more or less. It fluctuates a bit. But of course, extreme poverty is something that should be and can be eradicated in Kosovo. With that, though, it means that we need to raise to the attention of policymakers and decision makers the fact that it exists. And who are people who live with poverty? Why are they in conditions of extreme poverty? And this is part of why we do this, this ceremony on an annual basis and this award on an annual basis. It is to really promote, advocate, but also give attention and to give tribute to those journalists that do write about poverty. Because, of course, in a society where you have a lot of things happening, and Kosovo is certainly a place like that, a very charming place where a lot of things are happening on a daily basis, the importance to keep track of things that actually are affecting people's quality of life, people's capacity to deal with daily problems such as how to put food on the table, how to bring my children to school, how to have access to healthcare. In a situation like that, it is very important to keep focus and keep the attention also on these issues of concern in terms of poverty. So with that, I would like to again thank the organizers, the association, jury, and this year we had a very objective jury, as we've had always, but very diverse jury. And I know that the jury has worked hard, and I also know that we will see some very interesting examples of how journalism can bring to the fore the concerns and aspects and dimensions of poverty. Because as we know, poverty can have many faces. Poverty can look very differently. So that is also what we will see today in the awards that we will hand out later during the ceremony. So with that, I would like to thank everyone again for being here, and again for the very serious and hard work of the jury that have allowed us to today be able to hand out the awards to very professional journalism, but also able to win any awards for joining and for participating in this ceremony to bring poverty up to the forefront of societal debate and dialogue. Thank you so very much. Faleminderit shumë zonja Ricardson. Siç e tham, pra ka pasur një numër të madh të atyre që kanë ngaruar edhe këtë vit për çmimet kryesore që vinë në 5 kategori. Është e qartë pra që është bërë një punë ndoshta akoma më e madhe nga gazetarët si vjet për shkak të kusheve me pandeminë dhe pamundësimit të shumë prej qytetarëve për të pasur qasjet e duhur në shërbimet publike. Kështu që ka pasur raportime të shumta gjatë gjithë vitit për mënyrat se si përballja me COVID-19 ka vështirësuar ballafaqimin me varfërinë. E juristë dhe e ftoj që shkurtimisht na tregoj punën që kanë bërë para se të nisim me dhënien e çmimeve. Zan. Përshëndetje të nderuar gazetar, përfaqësues të organizatave të ndryshme, po heqi maskën se harrova.
Kam pas nderin dhe kënaqësinë që me qenë pjesë e jurisë profesionale prej 5 antarëve me përfaqësim gjinor dhe me pjesëmarrje të komuniteteve e cila jo rrallë herë po ndodh dhe ka bërë vlerësimin e historieve me një temë kaq të rëndësishme dhe me një temë kaq të ndjeshme siç është varfëria në Kosovë dhe dimenzioneve të cilat ndërlidhen me këtë aspekt. Sot një grup i vogël i gazetarësh në Kosovë merren me këtë temë, trajtojnë temën e varfërisë, andaj aplikimet që kemi pas mundësinë me i vlerësu këtë vit, me të vërtet na bëjnë optimist dhe inkurajues që numri i gazetarëve që do ta trajtojnë këtë temë do të rritet. Kësaj radhe si asnjëherë më parë në aplikimet e pranuara kemi pas përfaqësim gjinor mjaft inkurajues, do të thotë një numër i konsideruar i grave gazetare të cilat janë lajmëru, po ashtu edhe relativisht një numër të mirë të përfaqësimit të gazetarëve të komuniteteve të cilët jetojnë në Kosovë. Përveç kësaj edhe në storje televizive të shkruara dhe në dokumentar cilët i kemi pas para nesh, ka pasur përfaqësim bukur të mirë të komuniteteve. E dim që roli i medias përpos atij i ngritjes vedijes është ka rol qëndror në formimin e opinionit të politikave, të fuqizimit të rolit të institucioneve publike, posaçërisht kur kemi të bëjmë një temë të tillë siç është varfëria. Shifrat e varfërisë, numrit papunëve në Kosovë na bën me dije që drejtësia sociale me të vërtet është larg prej të dëshiruarës, cilën do të donim ta kenim në Kosovë. Për të inkurajuar dhe për të ngritur nivelin dhe kualitetin e raportimit të mediave lidhur me varfërinë, më lejoni që në emër të jurisë për hir të raportimit sa më gjithëpërfshirës në të ardhmen, sidomos në storje televizive ku hapësira është më e vogël, do të thotë limitohemi që mbrana një storje prej 1 minutë e gjys, 2 minuta e gjys, të tregojmë gjitha aspektet, e në fakt rajonim gazetar që të flitet më shumë për gabimet e shoqërisë, të flitet më shumë për zgjidhjet cilat i kemi para neve, për reagimin e sistemit dhe apo për reagimin e institucioneve, cilat janë mjaft më shumë se të domosdoshme për të qenë historia sa më gjithë përfshirëse, ma e përmbushur edhe të ketë efektin sa më të madh saj. Këto janë disa prej aspekteve ku ka pas mangësi, sidomos te këto storjet e shkurta televizive, cilat gazetarët duhet ndoshta t'i përgatisin aty për aty gjatë ditës edhe është e pamundur mi pas krejt elemente ndonjëherë. E dim që si gazetar shpesh arritja tek zëri zyrtar, institucional është shumë i vështirë, do të thotë është vështirë të arrishat ta marrësh brenda ditës, po besoj që pritja për këtë reagim institucional e ka rolin e vet kyç në llogaridhënie. Përndryshe këtë vit në kategorinë audiostorja më e mirë kemi pas vetëm një aplikim dhe përkundër kësaj që ka qenë vetëm një aplikim i vetëm, ne kemi vendosur që ta vlerësojmë këtë për shkak se i ka përmbushur kriteret dhe po ashtu për hir të ngritjes vedijes dhe inkurajimit të gazetarëve, audiogazetarëve që të raportojnë për varfërinë. Për fund, shpresoj dhe dëshiroj që media të kenë fokus të veçantë dhe kontinuitet të raportimit mbi tema të tilla me qëllim të rritjes së vedijes për pabarazinë sociale dhe për njerëzit të cilët që njerëzit të marrin asistencën e duhur e cila edhe ju përket. Faleminderit. Maskën zanë. Faleminderit shumë Zana, siç e tha dhe zonja Cimili, pra ka pasur raportim të shumtë i cili është sensitiv dhe janë shumë faktorë që duhet marrë parasysh kur raportohet për varfërinë, duke pasur parasysh edhe efektin që mund të ketë tek të përfshirët, kryesisht tek fëmijët, që është pra një aspekt për të cilin gazetarët kanë shumë kujdes në momentin që
raportojnë për këtë temë. Çmimet janë pra në 5 kategori, do të fillojmë me çmimin e parë, do t'i shohim bashkë si zakonisht nominimet, pastaj një nga përfaqësuesit e agjencive të OKB-s në Kosovë do të ndajë çmimin. Kategoria e parë është storia e shkruar më e mirë online. I bie këtë herë për shkak se nuk shtypet asnjë gazetë në Kosovë. Dhe do të shohim fillimisht të gjitha ata që kanë nominuar, që kanë garuar dhe pastaj do ta ftojmë zonjen Maria Soko, përfaqësuese e përhershme e ndipis për ta dhënë çmimin. Për shohim fillimisht nominimin. Personën më të mirë të shkruaj, e ftoj zonjen Maria që të ndajë çmimin kryesor. Just invite. So, maybe just first of all, good morning. Great pleasure to be with you here this morning. Just a few words about the story. I think what started as a health crisis, COVID, really turned into a very multidimensional crisis that has affected all areas of life. We, as UN Kosovo team and as development partners, have tried to, develop, do analysis to understand the full impact of the crisis in all areas of life, and have produced a lot of data indicators, have tried to really share that knowledge and information with everyone through visualization and many other means. But really behind all these figures, authorities trying to cope with the crisis, and this is what the story is all about. It is about how the COVID crisis has impacted the most those who are already struggling at the margins of the society. And it's a story about 2 major neighborhoods in Fush, Kosovo, and looking at how the communities are coping, but also how the authorities are coping in addressing the crisis. It starts about mentioning lockdown of last year. How can we ask those who do not have proper housing to lock down? So with this introduction, I would like to invite Fitim Gashi to receive the award for the best written story. Thank you very much. Congratulations. Thank you very much. Thank you. Shkurtimisht pa nëse mund. Atëherë faleminderit, përshëndetje për të gjithë. Thirrja kryesore në botë pas përhapjes së pandemisë ishte rrënien në shtëpi dhe respektoni masat anti-Covid. Për fatkeqësisht kjo ishte pamundur për shumë familje në Kosovë që kanë mungesë rrehimi dhe mungesë të kushteve elementare për jetesë. Si zakonisht, kategoritë më të prekura janë ato të marginalizuara të komuniteteve jo shumicë në Kosovë. E shpërthimi i pandemisë vetëm sa ka thelluar gjendjen e tyre socio-ekonomike.
Nëpërmjet storit që kam trajtuar e që është përblyer sot, jam munduar që të hedh dritë mbi problematikën e strehimit, duke sjellë rastet më përfaqësuese këtu në Kosovë. Prandaj, ky është problem për mua është një nder i madh dhe ju falenderit juris. Falenderit. Falenderit shumë. And I'll give you back here. Dhe vazhdojmë me videostorien më të mirë, janë nominimet dhe pastaj do të ndajmë çmimin. ata që kanë dërguar historit e tyre me të vërtet, nga çfarë kemi parë gjitha kanë një historinë e vetë dhe janë të jashtëzakonshme, por ka vetëm një fitues dhe do ta ftojmë zonën Monoshaçi Hoxha Krasniqin nga që është zyrtare lartë për marrëdhënie me jashtë nga zyra e shefit të misionit të UNKT-s në Kosovë, për të mbajtur fillimisht besoj një fjalë, pastaj për të treguar fituesin.
Good morning, mirëmëngjes. So, on behalf of the Office of the Chief of Mission of UNHCR in Pristina, I'm honored today to present the prize for the best short video. I commend and praise all the journalists there for their continuous and tireless work for raising awareness among, raising awareness and highlighting the poverty cases that directly or indirectly will trigger actions in society and decision makers towards its reduction and ideally its eradication. This year's winner is a story of Miss Genta Zainullahu which has touched personally myself and my colleagues at UNHCR, that pictures a life of a young couple that are from Rai community and that they live in an improvised open construction site that they have just recently somehow closed it, and it shows the difficulties and risks that they face in their day-to-day life. It also pictures that the Ms. Zainullahu has also reported on the support from the municipality, from the authorities that they could provide the 6-month rent for assistance for the family, but they have to identify themselves the accommodation. But due to stigmatization and prejudging of the society, they are not able to even identify such location or accommodation to rent. So we have immediately started to contact our partners, the UNHCR partners, to try and find at least a durable solution, ideally for the family of Miss Leonita. With this, I would also like to encourage all the journalists to strive for correct, factual, and appropriate reporting. Thank you. Po ndihem tetë e privilegjuar që në mesin e tërë këtyre historiave, historia ime ka dalë fitimtare. Unë po shfrytëzoj fjalën time me inkuraju krejt kolegët me gazetarë që të mos ndalemi. Kjo është arma jonë më e fortë, edhe kështu mundemi me mposhtë dukurit të këtilla. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit. Edhe kjo story është nga një televizion lokal në Gjakov, televizioni Syri, që tregon edhe gjithë përfshirjen e këtij eventi. Do të vazhdojmë me çmimin e radhës, i cili është për dokumentarin më të mirë, edhe këtu ka pasur konkurrencë si zakonisht. Këtë çmim do të ndajë zoti Bryndën Kirën, që është shef i zyrës së UNOPS-it në Kosovë. Please. Sorry, it happens. First we'll have the nominees, Besson.
who's going to give the prize. Ready now. Përshëndetje, mirdita. Good afternoon. It's my privilege to be here today to present the award of the Best TV Documentary. The United Nations and the Universal Declaration of Human Rights reminds us that human rights are rights that are there for everyone, regardless of age, gender, ethnicity, race, belief or religion, sexual orientation or property. For the past 2 years, the world faced an unprecedented pandemic. Its consequences and the negative impact of deepening poverty and increasing inequalities, especially for the marginalised and vulnerable members of society, especially for women. This documentary brought to our attention that gender-based discrimination has many dimensions, that social constructs puts women in particular in more adverse position in comparison to men. From this award-winning story presented, the additional dimension and the bitter layer of the discrimination is brought to our attention. This dimension, which is very often not mentioned, it is the age discrimination which by default is worse for women and girls. The definition of age discrimination is when a person is treated less favourably or not given the same opportunities as others in a similar situation, because he or she is considered to be too old or too young. Age bias in employment affects many people. Young workers may be underpaid or belittled or bullied. Older workers may miss out on jobs because of their age. As we are all getting older, ageism affects all and will affect all of us. And yet, because it is more often socially accepted, ageism is one of the least known forms of discrimination in the employment sector. We are aware of the complexity of this situation, and it is critical that all journalists and media join forces and work together to create an environment and conditions for decent work for all, in which women and men can fully exercise their potential for work regardless of their age and with dignity. This event today and the stories presented should inspire us all to reflect on the prevalence and the gravity of gender-based discrimination in the workplace, ageism, and the importance that we stand up for the rights no matter what age you are. It's my pleasure now to issue the award for the Best TV Documentary to Vjosa Czrrënjosjen for working today only for tomorrow. Të zonën Kaltrina Krasniqi që ta marrë çmimin e emër të zonës Çrrënjosjenit, do ta shohim mesazhin e saj pas pak Kaltrina. Okay. Cila po shkon e para? Mesazhi? She's going to say some words. Yeah, we're just gonna Yeah. we'll pick up for her friend. Përshëndetje gjithëve, nga unë Vjosa Czrrënjosjen, po ju përshëndes sot nga Berlini. Fatkeqësisht sot nuk mund të jem në Prishtinë për shkak që ndodhem në Gjermani. Mirë po jam shumë falënderuese që kam marrë çmimin dokumentari më i mirë televiziv për vitin 2021 në Kosovë. Ndihem shumë i privilegjuar që puna ime në Kosovë është vlerësuar dhe po ashtu jam shumë e kënaqur që pikërisht çmimin e parë që ndoshta po e marr për dokumentarët e mi, po e marr në Kosovë dhe ky hulumtim të cilin e kam realizuar e kam bërë për gratë e Kosovës edhe ka qenë njëra ndër hulumtimet më të mira që i kam bërë deri tash dhe më me qef që i kam bërë ato. Kështu që këtë çmim ua dedikoj të gjitha grave dhe vajzave në Kosovë që të kenë punësim më të mirë dhe normalisht të respektohen pa marrë parasysh moshës në cilën janë, të vlerësohen edhe të konsiderohen si vlerë edhe fuqi punëtore në shtetin e Kosovës. Ju falenderoj edhe ju përqafoj gjithë dhe shumë. Faleminderit edhe një herë edhe po vjen shumë keq që s'mund të jem sot në Prishtinë për ta marrë çmimin personalisht në Kosovë. Congratulations to your colleague. Okay, so obviously I'm not Vjosa. I'm Kaltrina Krasniqi. I'm a film director from Kosovo. I met Vjosa in 2020. I was her mentor in Kosovo 2.0 fellowship. I worked with her for 6 months and I was really impressed by her dedication. This was the first documentary she made. Her research, her sharpness, her thinking really amazed me. Every day she developed very, very fast. Her skills in the beginning were just
only kind of there. But then after 6 months, I was the proudest mentor in the entire program. Vjosa called me last night. She said, I got this award and I would really want you to go and pick it up for me. I'm really happy that someone like her gets this award with her first film, because this is such an important support for someone like her, for a woman who basically is interested to see the world, for a journalist that works with such ethics and dedication. And yes, this documentary is about ageism, but it covers so many other topics as well. The most marginalized group of women who work in informal economies as care and domestic workers. This is a very large group of women which is growing day by day, who are completely invisible to our state institutions and legislations, because in our law they don't exist. So I will proudly take care of this award for her, and thank you for recognizing that beautiful girl. Faleminderit Kaltrina. Do të vazhdojmë me kategorinë e radhës që është audio storia më e mirë, për të cilën, siç e tham, kishte vetëm një nominim, por që është një super storie që do ta shohim dhe pastaj do ta ftojmë për të ndarë çmimin zonjën Visare Mujkunimani, shef e zyrës UNFPA në Kosovë. Никаква помощ немам, никакво примање, ништа, никако иш бед. Може ли да се живи за 130 евро? Yok param gitme bakma sana da pişlere. Yok param ilacım bulma para da işte mite. Unë sot me marrë me 90 me 100, jo me lo që gëmë. Mi jo kërkani, shka me bune një femën, parë zote. Të gjyqë, nerva që tutet. Nema mustovi za kuća, nema. Sad te penal tukaj, te pomošavam ajo da je varo, da je kukova. Gjithë do te jashe naujash. Këta janë zërat e njerëzve, të etnive, feve, gjinive e moshave të ndryshme që kanë dhe shumë çka tjetër që i dallon, por një gjë e kanë të përbashkët, varfërinë. Përshëndetje. Kam nderin edhe kënaqësinë të jem edhe sot mesin e juaj dhe ta ndaj çmimin i cili flet shumë. Flet për fat të keq, për gjuhën e përbashkët të gjithë këta persona që i ndëgjume kanë, gjuhën e varfërisë, po dhe thirrjen që e bëjnë që t'i ndihmojmë. Thras edhe një herë juve gazetarëve që keni një rol jashtëzakonisht madh, jo vetëm shoqërinë kosovare, po flas edhe globalisht në ngritjen e çështjeve të tilla dhe të jetë zëri i këtyre njerëzve të cilët po kërkojnë ndihmë. E uroj dhe përgëzoj fituesin dhe e ftoj që të marr zotin Denis Galushin. Faleminderit shumë. I nderuar kryetari i Asociacionit Gazetarëve të Kosovës, zotri Reza, të nderuar anëtarë të bordit të AGK-s, të nderuar përfaqësues të organizatave ndërkombëtare seni këtu në Kosovë. Unë jam Denis Galushi dhe vin nga një vend, siç është Prizreni multietnik, siç janë Gjuht, Dobardan, përshëndetje, herkese meraballar, Laço dive. Dhe janë këta gjuhë që dëgjohen çdo ditë në për tavolinat e çajtorëve të ndryshme të kallëdërmit të vjetër. Por një gjë e kanë të përbashkët, është ajo fatkeqësisht varfëria. Unë para 4
4 vitesh pa të aplikuar edhe për një storje si shkrim më të mirë, edhe atëherë pse nuk mora një çmim e konsiderova vetëm fitues sepse ka qenë një privilegj jashtëzakonshëm të jem në mesin e top 10 gazetarëve eminent të Republikës së Kosovës, ku edhe storia ime u futur në top 10-jen. Ndërsa tani, pas 4 vitesh, ndihem shumë krenar dhe i privilegjuar që audi storia më e mirë, në këtë rast nga Radio Kosova Shpallët e imja, dhe inkurajoj të gjithë gazetarët, e sidomos gazetarët e komuniteteve, që mos ta kufizojnë veten dhe të bëjnë konkurrencë mesin e tyre, por le të konkurrojnë dhe të bëjnë konkurrencë mesin e të tjerëve, sepse në Kosovë ne mund të kemi emra të ndryshme, por çka është më rëndësi, mbi emrin ne kemi Republikë Kosovë. Ndërsa edhe një minut për endaj, për marri kohën, sot është edhe një ditë e veçantë. Para 2 ditësh e pata ditëlindjen ku marr urime të ndryshme. Urimet me xhas kanë qenë të sinqerta dhe të gjithë thonin dënin suksese dhe ja sot po vjen një sukses, por kjo nuk është më aq më rëndësi, sa është më rëndësi që sot të thuhet që sot është 5 nëntori, dita botërore e gjuhës rome. Prandaj, nëse flasim me dikë që gjuhën ai e kupton fjalët të shkojnë në mendje, por nëse flasim me dikë që gjuhën ai e flet fjalët të godasin zemrën. Prandaj, me lejoni që ta bëj një falënderim në gjuhën romishte, e cila në fjalorin e fundit e publikuar nga zoti Veljko Kajtazi, me 30.000 fjala urrejtje nuk ekziston. Dhe për këtë arsye, unë jam shumë krenar dhe po ju them tani në gjuhën time romishte, t'i godas pak zemrat e shikuesve, që po na ndjekin, kam le të respektune dizune e romane komunitetesko. Akava puțin më shmange si të but barbado, feriso je kunë žurnalista një Kosova sim kaj aplicirana bashaj ka diso taj lelum, akava puțin, taj akare dromea, ani amari kamni, taj romanit që vash 5 novembro, lumjako dive romanat shibjako, si to jek puțin kaj dilo mange ta jeke bare barbalipeja, eva lujnava i një kotar e juria, i një kotar tumen. Oven saste, ju faleminderit. Faleminderit. Shumë urime Denis, faleminderit për fjalimin inspirues. Jemi në fund tek e fundit kategorisë, është fotografia më e mirë, do të shohim si zakonisht fillimisht nominimet dhe pastaj do të aftojmë së regjisorin Ulrika Rikardsson për të ndarë këtë çmim. So I'm handing out this prize on behalf of UN Woman, Vlora Tushinushi, and I must say that when you look at photos and images, you all know the expression, an image says more than 1,000 words, and I think when you see that, you tend to agree with that. And I'm very pleased to have the winner here in front of me of the Best Photography Award, but before that to also say how impressed I was with all the rest, and we can really see how the different faces and images and versions that that poverty takes, and I think that's such a powerful
it's such a powerful messages, and so I'm really impressed by the quality of all the nominations this year, but also extremely pleased to present the winner of the best photography to Valdrin Fetahu. Thank you. Thank you so much. Thank you. Pa. Faleminderit shumë Asociacionit Gazetarëve fillimisht, edhe Kombeve të Bashkuara që për vit dytë me radhë vlerësojnë si fotografinë time si fotografinë më të mirë. Vitin e kaluar e kam pas një foto pa ngjyrë bardhëzi. Si vjet e kam pas kom dosht me dhon pa ngjyrë edhe jetë fotografisë. Me shpresë, me një program e kom dhon ngjyrë, me shpresë që edhe na me bën një program mjetësor, por më i dhon jetë edhe shpresë më shumë komuniteteve. Siç është në gjendja e kom titulluar fotografinë të pa ose barabartë. Në thonë nëse bina na që gjendje që me lonë shoqërinë kështu mu barazuem me kofrat e rina në gjendje të mjerueshme. Po shpresoj që me arrit me inkuadru ma shumë, me fillu me Nëna Teres ka thonë shumë folën për varfërinë, po pak folën me të varfërit. Edhe me fillu me folën me ta, me inkuadru në arsim ma shumë, familjeve tyne, mos me menu familja tyne veç me pos një shtëpi dhe me ngëf fëmijën e tyne, po m'jam realizue edhe ëndrat e fëmijëve tyne. Është viti 16 që po mohët kjo ceremoni edhe so vite kam me shku më raportu për varfërinë e cila nuk po zhduket. E kena na një poet me gjenin, edhe ajo është konsideruar si poet i mjerimit, edhe ai kish me thonë deri kur kështu mo. Faleminderit shumë. Urime Valdrin. Faleminderit të gjithëve për pjesëmarrje, i falenderoj të gjithë fituesit, kanë qenë që të gjitha historit jashtëzakonshme siç e tham dhe e pam, pra inkurajoj të gjithë të tjerë që të vazhdojnë të garojnë edhe vitin tjetër, por mbi të gjitha ne dim që në fakt raportimi për varfërinë nuk lidhet vetëm me këtë çmim, sepse është dhe bëhet në bazë auditore nga shumica mediave kosovare që e shohin si pjesë të rëndësishme të punës së tyre në atë që është misioni ynë kryesor, pra për të ndikuar që të ndryshojnë politikat e atyre që marrin vendime në këtë aspekt. Ju falenderoj shumë të gjithëve. Do t'i ftoj në fund, kjo është fundi kësaj ceremonie, ka një koktej në afërsi në Margo për gjithë ju që keni kohë dhe jeni të interesuar nga AGK dhe UNKT. Në fund i ftoj fituesit për një fotografi të përbashkët. Faleminderit.